Kjo shfaqje artistike që gimnazistët e Kukësit dhanë për qytetarët në kuadër të javës së trashëgimisë kulturore. Jo e dini se në Kukës moti është i egër, pastaj smundjet, luftrat. Përmes aktiviteteve të tilla synohet të sillet tradita lumjane, element të rëndësishëm si oda e bukave, veshjet popullore, oda e grave, gatimet tradicionale e të tjerë. Nxënësit janë përfshirë në këtë aktivitet me dëshirë. Ata do të performojnë vlerat e mëdha që ka Kuksiani në odën e mençëve. Pastaj kemi odën e grave me veshjet me traditat, kemi festën e ditës verës, festën e Shën Gjergjit dhe se si ne i bëjmë edhe dasma. Këto do të përcillen në shfaqje. Roli im në këtë aktivitet është roli i gjyshes, një gjyshe tipike lumjane. Atëherë unë do mblej dhe gocat për të punuar një mullën e djepit. Sot jemi të bëjmë për të treguar traditat tona, festat dhe për të sqaruar publik. Tregojmë për odin e mizëve dhe odin e grave. Shfaqjet të tilla janë dëshmi e identitetit kulturor të cilët poruhen me fanatizëm nga familjet kuksiane e që po përcillen kryesisht në festat lokale e dasma.